Ka humbur aftësinë për punë pas një aksidenti në verën e 2013-s, por efektivi i burgut të Shënkollit në Lezhë, Mark Doci, nuk trajtohet si invalid i punës. Pas aksidentit ka qëndruar 23 ditë në gjendje kome, ndërsa prej 10 muajsh ai lëviz me vështirësi, pasi një rakëm nuk i funksionon, ndërsa ka dëmtime edhe në kokë. Sikur të mos mjaftonte ky aksident i rënd, Mark Doci nuk përfiton as pension. Kjo vjen pasi institucionit të cilit ai i shërbeu e ka plotësuar 6 muaj me vonesë dokumentacionin që fakton se aksidenti ka ndodhur më një herë pas punës. Sipas tij, kjo procedurë duhet të ishte kryer brenda 24 orëve, e për këtë qëllim kërkon një zgjidhje, të cilën ende nuk ka mundur ta gjej. Institucioni më ka plotësuar vërtetimin e aksident punë me vonesë 6 muaj. Një kohë që e ka pas për detyrë 24 orë gjatë njoftimit nga spitali për aksidentin tim. Ju lutem gjitha institucioneve të më krijojnë, të më plotësojnë drejtat e mia para syve se unë jam jashtë çdo aftësie për punë. Gjendja shëndetësore ime është zero. Nga efektivi i burgut të Shënkollit, vendi ku ka punuar për rreth 10 vite, Mark Doci tashmë është një invalid pa mbështetje për krahje. Me paaftësinë e tij, duhet të mbajë edhe 4 anëtarë të tjerë të familjes, ndaj dhe apeli i tij për t'i dhënë një të drejtë të mohuar është një përgjegjësi e institucioneve.